Kandidati për Elbasanin Gledian Latja zhvilloi një takim me vajza dhe gratë të fshatit papër ku kërkoi votën për një mandat të dytë. Me taksat tona bëjmë punë të vogla. Dhe këtë po bëjmë ne. Me lekët e jona po bëjmë punë fshat, po shtrojmë rrugë, po hapim kanale, po vëmë tumbina, po bëjmë mura të vogla për prrënt. Hapim mirëmbajmë rrugët e fshatrave, me ndihmën e qeverisë bëjmë punë të qytet, bëjmë punë të mëdha, po bëjmë bypassin e Elbasanit, po bëjmë korridorin 8, aksi i parë është nga Elbasani deri në Librazhë. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojnë për Fierin Edvard Kodheli ka prezantuar planin e tij 4 vjeçar ku është ndalur në dy prioritete kryesore. Shumë fëmijë ata që kanë ngelur nuk u ofrohet transporti publik. Unë do ta quaja katastrofe vërtet për të ardhmen tonë që të lësh fëmijën pa shkollë sepse mungon transporti publik është diçka që nuk shkon sot. Jemi shekullin 21. Në buxhetin e vitit fondi i emergjencave zë një pjesë të konsiderushme do t'a quajam që nuk është zbatuar asnjëherë. Socialisti Pirin Dreu, i cili kërkon një mandat të dytë në bashkinë e Lezhës, ju përgjigjasht për kritikave të kundërshtarit të tij politik në këtë garë. Kërkush nuk ka drejtë morale nga ajo forca tjetër politike, që të vijë të sillet vërdall e të konstatojë se nuk ka bërë punë për 4 vjet, kur ato se kanë bërë për 25 vjet. S'kam për ta abuzuar kurr me votën që më jep populli. Do ta përkthej në punë një e për një. Do ndërtojmë një sistem për të gjitha rrugë rurale që vijnë për shkak të vijës së Bregdetit. Kandidati opozitar për bashkinë Klos Bedri Hoxha akuzoi pushtetin lokal dhe qendror se po mundohen të manipulojnë zgjedhjet e 14 majit. Të gjitha në pushtet me arrogancën e saj, me presionin që po ushtron ndaj administratës, ndaj qytetarëve, duke spekuluar me varfërinë e jashtëzakonshme që sot për hir të vërtetë ndodhen shqiptarë, po ushtron një trysni të jashtëzakonshme për t'i blerë dhe për t'i marrë zgjedhjet në tavolinë, siç është pësuar bëjë Edi Rama vazhdimisht në këto vite. Juliana Mema, e cila kërkon një mandat të tretë në bashkinë Dimalë, renditi punët e realizuara duke bërë premtime dhe për 4 vjeçarin e ardhshëm. Do t'a ulim djeshëm edhe ndotjen e vendisit këtu në Gurtbardh, fal finalizimit edhe të pjesës së dytë të investimit të unazës së re që kemi ndërtuar. Gjithë kamionat nuk do të kalojnë më në rrugën kryesore të Gurtbardh, por fal përfundimit të fazës së dytë që edhe këtë, nëse nuk arrim ta financojmë nga qeveria, do ta realizojmë me bashkinë vitin që vjen. Nga ana tjetër, kandidati demokrat në Dimalë paralajmëroi pushime nga punat e personave që marrin pak fiktive në bashki dhe abuzojnë me vendin e punës. Me 200 mijë lekë. Që çfarë do thotë, mos fiksohet njëri se po them po hiqet. Po do hiqen ata që vjedhin taksat tona. Edhe njerë, më kuptoni, jo punojnë të administratës, po personat që marrin pak fiktive për një vot ose për një mështet. Albert Mëlyshi, dyshes Berisha Meta, gjatë takimit me komunitetin mirëditor në Lezhë, hodhi akuzën ndaj pushtetit lokal aktual dhe qeverisë. Dhe bisedu me mirëditorët se si mundemi gjithë bashkë ta nxjerrim nga kthetrat e atyre që në fakt nuk po punojnë, përveç se e kanë glabru, e kanë përvetsu në interesat ngushta personale, të një grupit saktum individ. Përfaqësuesit e Nismës Thurje që kandidojnë për Këshillin Bashkiak të Tiranës gjatë takimit në kombinatu ndalën tek rëndësia e ndryshimit të klasës politike. Më thoni një profesion që ti e merr një njeri e pagun 33 vjet dhe mbas 33 vjetësh ai ka fytyrën të thotë shikoj se duhet 4 vjet tjera për ta marrë këtë punë. Më thoni një. Në këtë vend do duhet patjetër të kthehen ata që kanë ikur. E që të kthehen ata që të paranikur duhet të ikin këta që janë.